Sesioni i ri parlamentar do të vijojë me 8 ndryshime në kabinetin qeveritar. Në Asamblenë e Përgjithshme të Partisë Socialiste, Kryeministri Rama njoftoi emrat e rinj, të cilët prekën disa nga dikasteret më të rëndësishme. Ministër i Financave dhe Ekonomisë Ervin Meta. Ministër për Europën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani. Ndryshimet i priu Ministria Ekonomisë dhe Financave, ku Dalina Ibrahimaj u zëvendësua nga Ervin Mete, i cili më herët ka mbajtur postin e drejtorit të përgjithshëm të autoritetit të mbikëqyrjes financiare. Ndërkohë Ibrahimaj në Rama nuk e la pa post duke e emëruar në krye të Ministrisë së Shtetit për Sipërmarrjen dhe lëm pa një funksion e Dona Bilalin. Pa funksion në qeveri mbeti dhe Olta Gjaçka, të cilës vendi në Ministrinë e Jashtme ja zuri Igli Hasani, i cili mban postin e Koordinatorit Ekonomiko-Ambiental në OSB, ndërsa më herët ka përfaqësuar Shqipërinë si ambasador në këtë organizat. Ministra e Arsimit dhe Sportit Ogerta Onasiliu. Ministra e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Anila Denaj. Ministra e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale Albana Koçiu. Ministra e Shtetit për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit Delina Ibrahimaj. Sefte në pozicionin e ministres e ka dhe Albana Koçiu, drejtoresha e Departamentit të Administratës Publike, u emërua në krye të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Në vend të Ogerta Manastirliut, të cilën Rama e spostoi në krye të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, në vend të Evis Kushit, kjo e fundit ka mbetur pa një post ministror. Por, përpos emrave të rinj, ka dhe të rikthyer. Një prej tyre është Anila Denaj, e cila do të marrë drejtimin e Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Me sa duket hetimi Olaf në Bashkimin Evropian për fondet për zhvillimin rural, ka ndjekur Frida Kripcën, e cila ka mbetur pa një post. Ministre nuk do të jetë më as Milva Ekonomi, por ndryshe nga kolegët e saj, ajo nuk është zëvendësuar nga askush, pasi kryeministri ka vendosur që të shkrijë Ministrinë e Shtetit për Standardet dhe Shërbimet. Një vend në kabinet Rama gjeti dhe për zëvendës kryetarin e Bashkisë së Tiranës Arbi Mazniku, i cili do të drejtojë një ministri të re, atë të shtetit për pushtetin vendor. Ne na ka dalë qartësisht në pa nevoja për një koordinim në kohë reale mes qeverisë qendrore dhe asaj vendore. Nuk do kemi më një ministër shteti për standarde shërbimeve, do kemi ministër shteti për pushtetin vendor dhe këtë funksion të ri në qeveri do mbuloj Arbian Mazniku. Emrat me ndryshime në qeveri do t'i kalojnë të martën presidentit Bajram Begaj, pas miratimit të së cilit ministrat mund të fillojnë detyrën e tyre të re. Drejtësia e re zuri një hapësirë të konsiderueshme të Asamblesë së Përgjithshme të Partisë Socialiste, me kryeministrin Rama që u ndali opak te puna e SPAK, teksa prokurorëve u doli krah në punën e tyre, ndërsa kërkoi që në luftën e tyre kundër korrupsionit të angazhohet dhe shërbimi informativ. Nuk ka shans që sa të jam mutu. Kjo qeveri dhe kjo parti ta pengojnë SPAK, apo gjukatën speciale. Po unë pres që dhe shërbimi informativ kombëtar t'i bashkohet thelbësisht kësaj lufte, duke u transformuar me forcën e të drejtës që jep detyra një tjetër krah të domosdoshëm, të fuqishëm, të organit të re drejtësisë, bashkë me policinë e shtetit, për të bërë sa më rezultative këtë fazë të re të luftës kundër korrupsionit. Në kushtet kur disa prej dëtive kanë rënë në rrjetën e organit të ri të drejtësisë, Rama u dha një mesazh të drejtë për drejt socialistëve, ndërsa një përgjigje e pati edhe për ata që akuzojnë se shet bashkëpunëtorët. Sipas atij mendimit mbrapsht, mësimit mbrapsht të historisë pushtetit politik që qarkullon në atë formën Rama të lëshon, Rama të mbron, pasi njëri e ka përdorur flamurin e Partisë Socialiste si mask për të vjedhur, ne të tjerët u dashka ta përdorim edhe si letër higjienike për t'i afshirë bajgat e korrupsionit nga fytyra me dorën e partisë. Jo, jo dhe jo. Pavarësinë e drejtësisë së re ja përmendi si argument dhe fshinjve grek, të cilët vijojnë t'i kërkojnë kryeministrit lirimin e Fredi Belerit. Shikoj me kujdes se çka po diskutohet aktualisht mes nesh dhe Greqisë. Qasja jon është radikalisht e re në historinë e pushtetit politik në Shqipëri. Dhe për të mos u përzier as me gojë e jo me dorë në punët e organeve drejtësisë, po për të mbështetur dhe inkurajuar ato pa kushte. Element tjetër në të cilin Rama u ndal gjatë asamblesë ishte turizmi, me kryeministrin që u kërkoi të tijve të bëjnë maksimumin për të shfrytëzuar resurset natyrore
në mënyrën më të mirë të mundshme, që vendi të shfrytëzojë maksimalisht potencialin dhe të ketë një turizëm elitar. Me gjak jam shqiptare, me shtetësi jam indiane, me besim jam një murgesh katolike, si pas profesionit tim i përkas botës, për nga zemra ime i përkas plotësisht zemrës së Jezusit. Nën Tereza e prezantonte veten e saj me këto fjali duke përmbledhur në to besimin, originën dhe misionin që i vuri vetës në të gjallë dhe shembullin që lë pas edhe sot kur nuk është më në këtë jetë. Gruaja që kujdesej për të varfrit u lartësua nga cilia e shenjtë pasi Papa Francesku njohu dy mrekullitë e saj të shërimit të të sëmurëve pas vdekjes së saj më 1997. Murgesha u lumturua në tetor të vitit 2003 nga Papa John Paul i dytë. E lindur në vitin 1910 në Shkup, ajo u arsimua sipas parimeve të fesë katolike, që në moshë të re u interesua për aktivitetet e shumta të misionarëve në Indi dhe pasi bëri betimet e saj, ja kushtoi gjithë jetën ndihmës dhe mbrojtjes së nevojtarëve. Kongregacioni i misionarëve të bamirësisë që ajo themeloi u njoh nga Papa Piu i 12 në vitin 1950, që atëherë ka qenë i pranishëm në shumë vende të Evropës, Afrikës, Azisë e tjerë. Nën Tereza e Kalkutës u shpall shenjtore më 4 shtator 2016, ndërsa u nda nga jeta një çerek shekulli më parë. Diplomat të akredituar në Shqipëri dhe politikan shqiptar kanë përkujtuar për vjetorin e shenjtrimit dhe kanë risjell në kujtesë punën e madhe të Nën Terezës, mesazhet dhe shembullin që i dha botës. "23-vjeçari Mato Glucaj pranoi se është ai, autori vrasjes së Taatit, 56-vjeçari Dyrmish Glucaj, duke thënë se e kreu krimin pas dhunës së vazhdueshme që ushtrohej ndaj tij. Kështu ka rrëfyer në seancën gjyqësore 23-vjeçari, për të cilin gjykata e Vlorës vendosi masën e sigurisë së arrest me burg. Glucaj pranoi krimin duke thënë se e kreu atë, pasi ati dhunonte të gjithë familjen dhe shumë herë kishte nxjerr nga shtëpia, por edhe pse dëshmoi për krimin 23-vjeçari nuk pranoi të rrëfente se ku i gjeti municionet që policia sekuestroi në banesën e tij në Selenicë të Vlorës. Pavarësisht dëshmisë dhe pranimit të krimit të Mato Glucaj, ende pohetohet për zbardhjen e ngjarjes, pasi ka dyshime se nuk është ai autori i krimit. Mosbardhja e faktit se ku 23-vjeçari gjeti municionet apo montimi lëndës plasëse bën policinë të dyshojë se ngjarja mund të ketë patur tjetër rrjedh. Dyshimet shtohen edhe më tepër pasi 56-vjeçari Dyrmish Glucaj ka patur edhe më parë konflikte të raportuara në polici dhe ngjarje problematike të mbartura ndër vite. 56-vjeçari gjeti vdekje nga një shpërtim i lëndës eksplozive të vendosur në sobën me gaz në territorin e jashtëm të banesës. Policia sekuestroi mekanizmin elektrik të përdorur për shpërtimin e lëndës plasëse, kallëpe me lëndë plasëse, granata, ndezës e granatash, armëzjarri, municion luftarak dhe sende të tjera të palishme. Familjarët e 16 vjeçarit që u vran nga përplasja me jet ski në plazhin e Llamanit në Himar protestuan në vend ngjarje për zbardhjen e plotë të rrethanave të aksidentit. Me lule në duar dhe lot në sy, familjarët apelojnë ndaj instancave shtetërore për të vënë drejtësi për këtë çështje, si dhe të ndëshkohen personat përgjegjës që lejuan të miturit të përdorin motorët e ujit, në të kundërt do të bëjnë vetgjyqësi. Kënë artu në vendjarë tani për drejtësinë e djalit që ka ndodhë dhe mos të ndodhë i kujtë kjo dhe dunë drejtësi dhe në pikën e funit. Dhe në qëpë se nuk marrë drejtësi, do bëjë vetë gjithësi për këtë aksident që është ndodhë, për këtë ngjarje të rëndë. Tu duhet vetë drejtësia, ja ku janë motorët, në brekë ku la njerëzit. Që që i bet motori, fmivet, 16 vjeç edhe bëhet e që bëhet, që mos e raft njëri ju. Tu s'ka asë kontrol, asë gjohana. Ja, kuen, si kur s'ka nëllë gjohë fare.
Nga përplasja e fortë e dy jetskive, 16 vjeçari mori plagë të rënda në kokë dhe në fytyrë, duke u dërguar me helikopter drejt spitalit të traumës në Tiranë, por nuk mundi t'i mbijetoj plagëve të rënda. Rrjedhja e bombulës së gazit ka vënë në rrezik një familje në lagjen Pavarësia në Vlorë. Si pasojë rrjedhjes së gazit, bombula u përfshi nga flakët, por fatmirësisht ndërhyrja në kohë e forcave zjarrfikse ka parandaluar përhapjen e zjarrit. Shefi i zjarrfikses Luan Kapaj tregon rrezikun që vjen nga mbushja e bombulave të gatimit në pika të paautorizuara, si dhe përdorimin e tyre në ambiente të mbyllura. Ky ambient që këta zotrinë këtu e përdorin për gatim, ka kishë vend bombë gazi dhe ajo si duket nga presioni që i te mbushin për këto pikat e gazit, rrodhi dhe mori flakë komplet ambientin që këta gatuajnë. Ishte shumë rrezik sepse shumë rrezik sepse jo vetëm që ambienti do digjish aty, por rrezik mund të shpërthente bombë që të bëjë shkak për viktima apo për dëme në njerëz në atë. Ka patur raste shumë të ashtu të bombave që janë rrezikuar. Këto bombë që përdoren për gatim që janë 5 litroshe janë shumë të rrezikshme për ambientet që këta gatuajnë, sepse këto janë bombla gatimi për ambientet të jashtme nëpër kapingje ne, apo banorët i përdorin nëpër ambientet mbylla dhe bën shkak për zjarre apo për shpërthime të ndryshme. Dërhyrja jonë ishte shumë e shpejtë, fatmirësisht jemi dhe afër stacionit zjarrfikse, ishte shumë e shpejtë që u eliminua një katastrofe madhe në këtë ambient shtëpie. Nga flakët që përfshin një pjesë të banesës, pati vetëm dëmtime të pajisjeve elektroshtëpiake.